واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد. حمد فرمدرين تقوين الله سبحانه وتعالى أت أفلم دروي لوتن بريتي فعلا ديهم كالبوي صلوات السلام دواتونا دروي محمد صلى الله عليه وسلم familjes ti të ndërshme, shokëve ti besnik sahabë radiallahu anhum, gjithë atyre që kanë pasur rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ata që do të pasojnë tani këto kohë dhe ata që do të pasojnë deri në ditën e gjykimit. Dëruar vëllezër besimtarë, në vazhdim të ligjëratës tonë, serialit tonë, smundjet e zemrës të cilët e pengojnë depërtimin e imanit të zemrës e njeriu. Ose nëse ka iman e zbehin iman në zemrën e ti. Kemi folë për në ndjemasin, tani jemi tek smundja dytë, e cilë është al-hasad, gjelozia. Qëka në kuptan fjala hasad, qëka do në tonë gjelozi definicion një saj? Gjelozi do në tëtë me u rëndu njeri ju kur shef mirësi të dikush tjetër. Se herë që shef do një të mirë, qof në aspektin e dunjas, pasunis, qof shkollimi, çka do që tjetë ajo. Kur e shef të këtë tjerët, fillon me urëndu, me undi kesh, me pas kesh arde, pse filani përparoj, pse filani arriti, pse filani u shkollu, pse filani doktoroj dhe magistroj. Që kjo është të kësejt e gjelozia? Mundi, jo komod, jo rahat, kur i shef që të tjerët, po në zhvillon, po përparoj. Kur i shef që të tjerë, vë Allah, së më atala, një ka që u begati dhe mirësi. Cëllët jënë lojet e gjelozis? I thati ka në përmen disa loje gjelozis. E pare ka thonë është hasedur i bilisi, hased i gjelozia e i bilisi dhe shejtanit. Qëfar vloj është kjo hasedi? Kjo është me i rëzikshme. Kur dikujtë Allah, subhanahu wa ta'ala, i ka shku begati dhe mirësi, thamë, qëfar do kanë të tjetës? Dhe kjo dëshiron me i dështu, apo dëshiron rëzimin e qëtyre mirësive që i ka shku Allah, subhanahu wa ta'ala, edhe pse kjo se arrim qëtë mirësi që i ka filanë. I ka shu Allah u dikuj pasuri, i ka shu mirësi, i ka shu pranim të njerëzit, autoritet, i ka shu dituri, dëshiran që Allah subhanu ta'la mi alargu qatë mirësi që e ka kë, edhe pse kë vetë nuk e arrin qatë mirësi në ti. Kjo është ma rëzikshme. Kështu ka ndodhë me iblisi. Iblisi, që kemi thonë, ligjëratë dhe kalume, ka qeni vëqu me ibadetet e ti, me adunimet e ti si gjinë që u konë të ka Allah subhanu ta'la, përse Allahu Gjellala kërë i ka thonë me i ranë sejshve Ademit, ka thonë jo. Pse? Qysh me i ranë unë atin sejshve? Khalak të një min nari, o khalak të hu min tëjnë. Në ki kryu mu prej zjarët e ki kryu ata prej loqet. Ska. A ka mjaftu me ka që iblisi?
Kjo gjelozia që e ka shtitë, dhe më smeron se ishte, është rezultati me ndjemasis që ka posë. Se unë e maj mirë se sa kjo, mu prej zjarët, ata për dhe jotë. E ta shka, ka kalu në haset në gjelozi. Shka ka po gjelozia, ta shku mi afru, me ka shë më smeron se ishte. I ka thonë Allah, apo mje pa fatë mu me jetu dhe në ditë në gjykimit, ka thonë po. Ka thonë, ki me po, ati shka ka me i bohën, ta shku. Ka mi shku ka e djohta, ka e mojta, ka për para, e mbrapa. Ska me lonë rrugë dhe derë, pa trokitë të ka i me deviju dhe me shkatërgur, me nëzirë për rahmetit tonë. Mu më largohë se më largohë, se Allah i thamë po ta ja pa fatë dhe në ditën e gjykimit, përse ti je i largohën për i rahmetit tonë. Atëherë nuk... E po mirë, dhe në ditën e gjykimit, krej që të fitën e që vinë nga ona shejtonit, dhe në ditën e gjykimit jëmë vezveset tina. Dhe ata që punojnë zbashku me ta qohë për i gjinëve dhe për i insanëve që jena vashpëntorë shejtonit, a i ndihmojnë shejtanin që mu bo kjo përsëri, mu kthyjnë që ata autoritet që e ka pas, të ka Allah, jo, si ndihmojnë, edhe a jetin. E pse të në njerëzit mësë me i pa mirë? Që kjo është hasedi. Kjo është kategoria ma fështirë dhe ma e ndyt e gjelëzis. Unë e du mësë me pa di kanë përparu në zhvillu, edhe pse unë e smuj me arin që ata, po filoni mësë ta këtë e nësishme. Loji i dytë i gjelozisë është pak ma i butë se kjoj pari, dëshiron me pa zëvalu njëme, me ra mirësia veti, me pas qatë mirë filani, edhe pse kjoj për me jari këtime. Filani ka që zotë i bërë tjetë pasuri, tjetë fjenë reqë i shpijen, kjoj bërë të kjerë, ka tjetë mësë me pasaj, po me pas kjoj. Pse unë mësë me posë? E dëshiron ati me i ra kjo mirësi, une me fitu dhe me mojë. Kjo është kategoria e dytë. Edhe kjo është e shkatrimtare. Edhe kjo është e shkatron imanin. Edhe kjo është smundi që e pengon dhe përtim në imanin në zemën njëri. E treta është dëshiron mësë me arritjeve e mirë filanit, me arrit ti. Por nëse nuk i arrit këtina, e din që këti s'pi nuk i shkon që kjo e mirë. Filanit Allah i ka zjerë me ashtu pasurin, filanit ka zjerë me ashtu me ndrejshpi, filanit me mbleket, filanit me kry shkodë. Ty Allah gjellara s'ka vequ me qëtë mirësi. E kjo ka tjef, kjo mësë mi pas, që ato e unë mi pas. Por nëse e vrejnë që une nuk i kam, edhe une s'muj me i arrit që ato që i ka arrit kjo filanit, për shkak strategjisë tina, për shkak aftësisë tina, për shkak mundi tia, i ka bu mundi, ka bu përpjekje edhe për shkak ka kry shkollë. E unë s'muj me arrit, atëse dhe të nashtë, kër e shef që kësh s'pu mund me arrit në shkollën e ti, dhe të një ti jese ati që e mirë. A më fillimisht e gjelozon, ka qef një ra ati, mësë me pas qatë mirë, me dështu të aj, për me mërit e kjo. Po nëse s'mërin të une, një ti jese ati. Kjo është e treta. Dhe e katërta, i thojnë dhipta, nuk i thojnë haset. Është, kur dikush ka dhe një të mirë, i ka që zotit dhe një begati, edhe ky gjelozon për t'ja shofë ati qatë mirë, për nuk ka tjerë me dështuaj, nuk ka tjerë zotit mi amarë qatë mirë. Fa të elhamdujla që e ka ky, isha Allah Allah e jashtan, për se ka tjerë edhe ky më konë qatë shkallë së këraj. Edhe one me mujtë me mri si kë ky. Qësa i thojnë dhipta në islam. Është gjelozi e lejume, thëtë për jambejdi sallallahu alaihi sallam, nuk ka gjelozi në dy persona. Në dy persona s'ban me gjelozuar. Edhe nuk është gjelozi. Një person që Allah s.w.t. e ka mundësu me lezu Kur'anin dhe e lezën, jeton me Kur'anin dit e natë, edhe kjo dhëtë ku këshërë, e unë e kur këndis. Qështu bën me gjelozu që ta, me thonë edhe unë e më bo si që kjo. Edhe i dyti njëri cili Zotë i ka qu pasuri, begati, pare, mirësi, edhe ata e shpëndon, jep në rrugë të Allahut subhanahu wa taala. Kur ti je dikon që ka nevojë, jep duke mos e ditë, duke mos u bëj i njohshëm para njerëzve. Po e jep për hatë të Allahut subhanahu wa taala, Allahu më bën i njohshëm. Edhe çka bën me xhelozu, me thon ti shakon edhe unë syty. Edhe unë kisha pas syty me dhon rrugë të Allahut subhanahu wa taala, më ndihmu në vetë. Po çesa i thënë në dhëtë e katërt. E kuptuam llojet e hasedit. Cili është rreziku i gjelozis. Nëse vrejmë zemrën tonë që po gjelozojmë, kur t'i hujtë Allah subhanatara i ka qu begati dhe mirësi, e që jemi dëshmitar fatkesisht në këtë kohë,
Që edhe pse Allahu Xhellahu Ala ka qenë begati dhe mirësi. Sa ma shumë më shtu mirësi të Allahu Zëmëtara, aq ma shumë më shtu gjelozia. Ju në rritë shpijat, po ju në më shtu zemrat. Nuk dojmë me po, të kalumë në shtë orkone, njohën gjelozia mes ulemave, mes djetarëve, mes pasanive, po të nuk orkone njohën dhe një këtë shkallë, si përso që është, nuk është ditë me gjelozu vlavi vlavi, me gjelozu tafërme, me gjelozu mingën, me gjelozu në familje. Sot është prezente kjo fatkesisht. Edhe pse Allahu Xhelala ka thënë, sa më shumë që i ka thënë Zoti mirësi të njerëzit, aq më shumë në zemrat e ftohtë. Ju nërmuga Allahu Subhanahu wa taala. E pam llojet e xhelozisë, tash do të flasim për rrezikun që e shkakton xhelozia. Khuturatul hasad. Cili është rreziku? Fillimisht rreziku në raport me Allahu Subhanahu wa taala. Thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk bashkohen me një zemër edhe imani edhe gjelozia. Hadith i rrezikshëm. Nuk bashkohen së bashkohet dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një zemër edhe gjelozia edhe imani. Ma herë tham, është smundje që e pengon depërtimin e imanit. Edhe e tham, nëse ka iman është shkaktar me nëzirë, ja hadithi i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam nuk mujnë me nejtë së bashku me një zemër edhe gjelozia dhe imani. Në hadith tjetër thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, gjelozia i djek punë të mira qysh i djek zjarri drumt. Ki falë namazë, i qurë, ki përgjë gjumi, ki marë abdes në ftoft, ki artë e gjamia, gjelëzën dhe i mirësive që Allahu Gjelaja ka dhonë dhe kujt, ti djekë që të mira që i ki bo sot ti, ti djekë që të mira që i ki lënë punën dhe shtam, biznesin e ki lënë me arme falë gjumon, ti djekë, gjelëzia si kështë që i djekë zjallë i drujt, i djekë punë të mira. A ka rëzikë matë masë e kjo? Kjo rëzikë u edhe më i madhë se kjo, është që të mirësi ti, që pe e gjelëzën që Zotë ja ka shumë filanë. Rreziku kryesor është se ti bosh armik në Allahun subhanallahu te ala. Rreziku është se ti hin në dy luftim me Allahun te baraka te ala. Hin në inati me Zotin. Pse o Zot ti ja ke qenë mua s'ma ke qenë? Kur e dim se mirësit janë nga ana Allahut subhanallahu te ala. Çdo gjë që vjen ardhin tek njeriu, çka do të qoftë ajo, është me lejën e Allahut subhanahu teala dhe me mirësinë e Allahut subhanahu teala që ka dashur me adon ti, s'ta ka dhënë ty. E që ta ka dhënë ty, s'e ka dhënë këtij. Andaj kur njeriu xhelozon tek të tjerë, pse Zoti ju ka çu këtij mirësi, mua s'ma ka dhënë ta, mënyrë indirekte më tregu që pse o Zot ti këtij pja çon mua, po don me e qortu, atë është një lloj kushtimisht po thon Allahu na thon, një lloj qortimi i individit me Zotin. Pse ti pja çon atij? Pse mu më, Allahu Gjellar nuk e pyjtë kërkan, kujt mi ashtu. Ne kemi thonë që, kur të bëjmë dhekën, Subhan Allahi, wa bihamdihi, Allah është i patë meta, falëndërimi të ka ati, i patë meta është Allah edhe në dijen e ti, dija ti s'ka të meta. E Allahu Gjellar, kur të ka që ty një sprovë, Allah e din pëse të ka që ty, se shka ka me ndohë, shka ka pas me ndohë, të ka që ty, se e din a shka ka me ndohë ty. Edhe kur ja ka dhonë ati, e din pëse Zotë ja ka dhonë ati, e s'ta ka dhonë ty. Sa ajo është patmeta. E din se ta kishe pasti që ta kishe dështu. Nështë ta kishe donë që të mirësi, ta kishe donë pasunin, ta kishe donë shpijin, kjerë. Po ta kishe marë imanin, a kishe pranuti. Me e tu pa besimtarë këtë dunja, me ove mu Zotin, mësë me besu Allah, me nësë shkur zhjo kjo fejtë. Zjedhë. Andaj ka ditë Allah që ty s'ta ka donë, nështë ta me që të pasunin të i kishe lëshu rrugën Allah, s'ma tala, po këti tjetët e ka ditë që ty se lëshën rrugën e Zotin ja ka donë. Andaj kur ti gjelëzën për mirësin që Zotin ja ka donë dikujt, automatikisht nuk kupton që ti përqërton Zotin e pohin më një farë lufte. Allah thot në hadith kusi, men ade ali valijin, dhe qëtë adhen të rubin harë, kush ma armi sër mua, e robin tem ka hin luft me mua, thot Allah. E kur ti shë në luft me Zotin, ma më kry, përfëndoj e si shka. Për shka ka thonë disa për njëzët urt, mës e gjelëzër kërkant, mës e urej kërkant, mës e urej njëzët.
se nuk e din, ndoshta që i person që ti po e gjenëzën dhe pe urrejnë, ndoshta është një akt të do e uria të Allah, një akt të dashurit të Allah. E me bo me qëllu, me tjera i dashurit Allah, subhanahu teala, vetë se ti hinë lukë me Zotin. E kur thesh një lukë me Zotin, ma ti ki dështu. Andaj Zotin a lukë, rreziku kryesori i sori është mund me ra njeri në kufrë, në mos besim. Thonë Zotin, pse bja e pëti, pse Allah, kuj të një e pëti është. Ma kjo është rreziku. Kjo është rreziku në raport me Allah, së më dhara në raport me veprat e tua. Rrezik në raport me njerëzit është shkakton ambici. Kur ti ki gjelozin e këtë tjereve, kur ti me zemë do në dëshiron me i dështu që e mirësi, ta një bon angazhin dhe përbjekje me gjdo kush që a i me dështu. Runa Zotë, bon plane, thur plane që është me dështu biznesi ti, që është me dështu emira ti, mirësit e ti, edhe kjo është rëzik që bon fesat në tokë. Dhe o në ruhe me i sotë. Kur jemi këtu, tu me të regu një ndjarë që ka ndodhë të Abbasitët, të dinastia Abbasite. Kon, khalifja, shëtorëve që i ka pasë, për njëmi për shëtorëve ka vequ, edhe i ka të regu sekretet që si ka të regu të në tjerë, dhe ka lype i tisë informatat që si ka lype i tjerë. E kjo tjetër i tash të ndodhë që u konë përse, ma bëne allë, zakonisht hasedi ku ndodhë, ndodhë të akranët, Për shembull ndodhë të njerës të dijes, të agjallarë, të djetarë, pse kjo po bëhet në autor edhe pse ti kjo shkoj njerës në brapa, pse kjo po respektohet, ndodhë të biznesmen që janë një nivel, pse kjo po shitet ma shumë madhe këti, pse po nuk po shitet, ndodhë të njerës të shkolluar, ndodhë të biznes, nivellit të barabar që janë, të këta është me e fiksume, ataj që aty fillojnë me shfosë dhe të gjelëzime të mërë. Ja se kjo mallin që e shëtë, nështë ta ka qëllu të shkaj shkyme, jenë regullaj në pazar për shëtë, kjo i shkjej vetë për njëherë gjelëzon, se kjo ku ka punë më njëherë, qatë ka bëjmë me shruzëm në njëherë, apo kjo kej që shtu, kej të falë që djene kjo, për me një dvetin e ti. Ose kjo tjetë dhe të që mirët me pëmëtari e që të gjithë. Po këthej me atë kërë njëse, ta shka fillu kjo i shëtëtori me gjelëzu, pse ti zoti mi qu, njësi e muja, Pse kjo më konë ma i afer të sultanit, të mretje jonë? Edhe ka shku në një dytë nga konë këti që për i lajmëron të informata. Një ditë nejta me ta më tha, shumë është të më shqetsu sultanë, që po kallëtën të rishë. Pse për që i ka tonë? Pse për shqetson? Po më shqetson se e era për një shumë e kjeqe, për mitës, për i ku. Së për duraj për më ka orë, që shtojnë të nga të kakuqit. A ma i s'ka thonë hesh, po kjo për gjelozis për dhëtë sultanë. Ta, që ashtu aj me mu, mu si edhe, mu e era kjetë më vika. Edhe shkon pej këtu, pjetë e sultani, shkon taj shqiptori. Dhe të është shoki jemë, i aroni jemë, s'ki me shku së të punë, pa arte o me ndrej. E ndrej ki qëtë një djelë që e mush me hudër. Për dorë të karat hudër. Edhe ju e keni parasysho, era hudërës është u rejtu, jo e këndshme. Ose kur shkon të sultani tash në detyr, e mqelë gojën e ti. Të khalifëta. Që më smja arë dhe era njëtë. Dhe tash informatë që i ka thonë kjo, s'po dënë me ti një fjallë të tua, të veshi, era po vjenë, tash e adhe kuajnë e pas ka njëzë me mqela. Edhe e jetë një letër. Po të qeqet letër, mëse qenë për e qënë të filoni për tjetë që është, a e dhe zëmë këtë letër. Edhe kur delë kjo e këshyrë, se pas ka mjë sultani, khalifja, shkat të adha qeqet letër më dha, kur zhosëm të? Zakonisht, mënyra e shkrumit qëtë formë, në atë kohë, u konë kur ka dashë sultanit i kujta se Khalifja me ndëru, me idhon pare, are, argjent, i ka shumë letër dhe i ka thonë shkote atje të arka. Ta është kjo pas në këtë letër, pas ka shumë, e pas ka marrë vesh realitetin, për jep ka do një bëmirësi, pare, i dhe të bima mu qëtë letër, mësë shkote me këtë letër. Dhe të edhe me letër në kuj, edhe shkom të ajë, personi aje. Kur e lezonaj, në që i shone shumë me letër, dhe qëtë person, me jahe kokën dhe me do krejtë, copa copa. Khalifja për dhëtë, me mytë, i thëtë tash kjo për britë kur për lezën, ha, dhëtë a kishë dinara dirhem kishë, dinari është pare e arit, dirhemi e argjenit. Shka pas ka shumë Khalifja, dhe Khalifja pas ka shumë të shka tjetët dhëtë, ma më vlerë për ty se sa këtë dyja. Edhe kjo është rrezikun që e shka këtë nëmonë, haset gjiu e habet vetën e ti.
Xhelozi e shkatronëve vetën e ti. E tash, pej rëzitjeve të dunjas që i ka, thamë rëzitjeve të ahire, rëzitjeve të dunjas është se Xhelozi është gjithmonë me hmum, gjithmonë është i stresum, gjithmonë ka brenga. Xhelozi gjithmonë është i brengosur. Tu ne i thash, filani, mashallah, kishë në shpi. O, pika në ndrejshë shpi. Kur më rini kërë në shpi? Të nesër me ndrej atje, filani kishë shkollën, gjalli filani, mashallah. A, për të kërë është. Ka i kërë, pëse kërë, këti me kërë, qysh me kërë, kërë, ka i mërë barët me kërë, po kësë. Të mas nesër me një vjen informat tjetër, filani, filani, la më ndrejshë martu me vizë. A, pëse o martu me vizë? Gjithmonë kjo është në brengë dhe në stres. Kur së është rahat këtë, natën dhe ditën? Jani, denimin që e merë para ahiretit që thamë atjen, denimi i dunjas është gjithmonë është stres. Rreziku apo dami që i shkaktohet është se personi që është xheloz kur nuk ka shokë. Asë s'mun me përbalu shoshkinë. Se sa herë që të rije me shokë, ka me marrë një informatë për dikam, që Zotja ka qukë një kujtë një të mire, ti tjetërit, ti kishë një të fëmija, ti... Gjithmonë kjo merë informata që ja shkatrojnë zemën e ti, atë një mundohet më distancu. Po sa herë që njerë të marrin vërë, se kjo është nëse gji, që do zëna, për me zdi se gjithmonë, kesh filanin, përgoja filanin, thuj kjo, fillon njerë të më distancu për ti. Rëziku tjetër, dami tjetër që e merë kjo, thot, kur nuk e shion në mbëlsin e ibadetit. Nuk e shion në mbëlsin e ibadetit. Tjetër, damë është se gjelozi kur nuk mund më bo thyrës në rrugë të Allah, së më atarë. Se me i tjirë njëzë në rrugë të Allah, me i tjirë ka mjera, me i lëgu për të keqës, nuk mund njërë që është gjelozë, a që ka gjelozi. Të regon një hoqë, thëtë ka orë një Amerikanë të gënu në botën Arabe, të gënu atje, edhe ka kuftu për Islamin, edhe ka shku e ka vetë, i kanë qërë ju ka dogë, me mje, këra, këtë si hoqë. Ka thonë në 60 vjetë i kam, me ku me ndosh me pranu Islamin, për më pëlqen të jaj. Ka thonë jakës të pranohat pëndimit, sa të është i bënë, për s'ka. Me më rëzitët kë, shumë, që së po ma falë ka zotin. Në ditë për ditëve të akot me një hoqë të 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 tjere. Dhe të këmë ndosh me pranu Islamin, po s'po më pranohat këtë në më ndash. Pëse së pranohat, o kërë të ka thonë. Ta është si të afyrë shahadetin, këtë gjuna o që i kipo të fshinjen, edhe si t'ja njështë me praktiku islamin, je për musliman, dhe këtë gabime që i kipo të fshinjen. A je i sigur të edhe për të atë? Sigur të, që da e ku mësu, që t'una ka mësu Allah e për nga mërë. A ta mos sigur, pëse? Për të se onë e për më konë para 6 mujve të njëri petarë, e më ka thonë jo, kush është filani? E thirë kjo është në telefon. A ta i ki thonë filani të që pranohë ty për një, dhe të pa, e pëse i ki thonë? Dhe të bajë 60 vjetë me jetu me harame, me gjunaje, e ta është bashkë me neve në gjëndetë? Ska në gjëndetë. Gjelozi leqin këtë dunjas dhe një patë mira njëzve, asë në ahiretë, këtë qëshmu në vohë thyrës në rrugë të Allah. E para punë është këtë ka pasë gjelozi. E dyte është këtë ka siguru vetën e ti që në gjëndet me neve. Kushtë ka garantu ty që je në gjëndet li? Kushtë pëtë garantën ty dhe mu që leve dhe tonë e në pranume? Edhe e treta, dhe me thonë ti gjunajin që më largohesh për i gjunajave, ti pas këtë dëshirë mi bua, po tjetë me rak tjerë që po bujnë zina, po tjetë me rak tjerë që po pinë alkohol, e ti s'pë mund me i bua. Jo, ajo që është haram, që ka thonë Zoti haram, na i një mikrenar që si mi pjesë sësot. Në të s'ka mundësi me shiju dhe të lezetin e i paketit. Dhe në fond, krej në fund, për mos me zgjatë këtë ligjerat, cili është ilaçi që i largon xhelozinë, e kuptum rrezikun e saj, e kuptum kategoritë e saj, e kuptum personat që kanë haset, që kanë në kuptum ajo, qysh me shëru? Ilaçi i parë, vëllazër ndërruar, i xhelozisë, është me urrej xhelozinë. A e kuptum çka është xhelozia? A e kuptum që po ti djep ka se vapët? A e kuptum që i e në armisi vazhdimisht për Allah, pëse është do t'i bje filanët dhe e mund s'po bje? A e kuptum që do t'i dje punë të mira, a e kuptum që më në zemë nuk mund me nejtë edhe imani dhe gjelozia në rejtë. E kuptum rëzikën e saj, e kuptum që gjithmonë një mërzi, gjithmonë një mbrenga, s'ki me pasë që është një, s'ki me shiju në mërzi në ibadetit, namazit. A të qysh me i shnosh, është me urejtë. Vashtimisht me urejtë.
Me po Allahu subhanahu wa taala që ti pe urën këtë vepër që ndume. Po urën këtë smë. Mu mundu në vazhdimësi me thonë, o Zot, mos më bën këtë. Me urën me të vetën tonë. Kjo është e parë. E dyta është me po dua. Ka ardhë informacion se filani Allah i ka qenë mirësi, filani u po hoxhi mirë, filani në pedoj, filani hoxhi në mishoj për mas, filani ka ndrejt shpit, po ndoa. Kër e shef që ti për gjelëzon, pse kjo e pse jo one, që i duhet, jo zot, që i begatiti, që i mirësifi, shtaja bereqetin, shtaja davetin, shtaja gjematin, bënë të dashër edhe ma shumë të njëzën, filani kishë ndrejt shpi, jo zot, që i bereqetin kishë shpi, mund të saj edhe tjetër me ndrejt. Po mirë thash, ti thu mirën e me gojë, për thoma zëtë për zemra stët. Edhe nëse nuk thët zemra, ti thuj me gojë. Thuja zëtë, une që ata shka po mujë që e kam në zëtërim, që po mujë me e zëtëru është duha, une po e bëj duha që që jetë mirën. E zemra e me s'po më dëgjën mua, ndaj ti ki mundësime më ndryshu zemrës, në dorën tonë dhe shruan hadith për nga Peris Asëllem, zemra një jetë është mëzdik i shtarët të lotë, hërë të lënë katë doje, andaj ti drejtoma zemrën dhejme dhe largoma hasetin për zemrën. Une me gojë po gojë doa, e zemra s'pe pranën, ozë ti ndryshoma zemrën. Kjo është e fështirë. E ku të abojmë që të shkom, e treta, i lash, i gjelëzis është, për qatë person që ti e ki gjelëzu dhe i gjelëzën, fol fjallë të mira me gjelëzise. Kur thojmë filan Hoxha, ishtë burri mirë, mashallah, alhamdulillah, po, vëllohi është i bereqetshëm, vëllohi është i mirë, vëllohi, filani, filan biznesmeni kështu, ti je biznesmen të i po, alhamdulillah, biznesi i ti është i mirë, punën për bëjshin shumë, shumë mirë, shumë jenë të kujdesë shumë punë, me lavdru, bashkë ata që për gjelëzën, lavdruje me shkise. Mirë po, kur ti e ki arritë që shkotë, ki bojë doa për ta, e ki lavdru me shkise, vinë që tha njerë që t'i kila vdru në mëgjdis edhe janë njësi me tha ki vdru nëse me filani burri mirë që edhe hoxha ke edhe hoxha tha për filan hoxha shumë burri mirë që edhe filan biznesmeni e livdoj kjo fabile ta janë bashkë ndërtim tari i shpira ose kjo e lavdoj për filani filon ka pak me nga smu që i tonë ditën e dytë e ditën e tretë ta livdoj në dërsy tonë dikur t'i thu po bolma mirë qashtu është që kjo halot kalzon që ki gjelozi. Andaj duhet me punu që me qëdhënjohës, që të e ilaqe që e qëdhënjohësin gjelozin për i zemrës një kërë. E me krejt në fund. Me urejt, me bo dua, e me lavdru me qëllise, edhe fundit është. Qatë person që ti për gjelozën, edhe i ki gjelozu, ki bo dua për ta, e ki lavdru me qëllise, me shku me indihmu. Nëse është biznismen në zanatin tënë, shu e ndihmon. Nëse është hoqë, shu e ndihmon ligjerata. Në qëfar do koftë? E kjo është ma e fështirë. Nëse kemi arrit me bohta, dije që Allah o Gjellera ka ponë zemën tonë, sinceritet, dije se Allah o Gjellera po shef që na imit t'interesu me largu, kësë fundje të shëndume nga zemëra jonë, dije që Allah o Sëmëratara ka me ta mundësu me largu, kur Allah o shef të interesim, ka të shmëri i bejneve që na imit t'interesu me largu këte, Allahu Gjellera nga qënë mirësi nga mirësit e ti, begati nga begatit e ti, na i hapë gjokësat tonë, na i pastonë zemra tonë, në kullu kauli hedhe, astaghfirullah li vë lëkum të astaghfiruhu, inna hu huwa l-ghafurur. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Gjdo kryes që vatiman, gjdo gjallës që eksiston, gjdo gjë që jetën shion, ja Allah të madhëron. Edhe dita kur gjallëron, edhe nata kur mbulon, edhe yjet kur ndriqon, ya Allah të madhëron.